Mërshëndet, si ndiheni tani? Mërshëndetje. Qam në pësan, si do ata një apë ndërlikuar, në shpërtaru keq dhe në shprej keqarë, në shprej Prishtinin më të matë për të loj situatë që ndodhe të tu. Zoti Sula, nuk do doja të përqendrohesha më tepër tek situata politike se sa ajo se çfarë po ndodh, si jeni me shëndet fillimisht. E më pas flasim edhe për tjerat. Me shëndet është problemi që këtu është rënduar gjendja shumë nga ana e zonës së përdorur, që me gura, me mjetet forta. Personalisht ju kanë prekur sendet forta? Jo, personalisht mua s'kam prekur sepse jemi shkutur nga një vend për të kaluar një gjyrë tjetër me disa kolege dhe sigurisht rreziku ishte permanent, ishte të thosha në situatë pa precedent, por fatmesisht po themi tani me ndërlidhjen e policisë shtetit po jepet ka një keqësi. Zoti Sula, ju keni kërkuar që t'ju afrohet ndihma shëndetësore kur themi ju të gjithë ju. Kush ka patur më tepër probleme? Sepse ne informohemi për një situatë jo të mirë brenda selisë Partisë Demokratike. Dhe unë nuk jam i sakt në informacion që t'ia, sepse dhe pak parasysh që janë në disa, janë shumë zyra në selinë e Partisë Demokratike, dhe këtu në zyren ku jam në me deputet, në 2-3 deputet, Zotin Kiroli, zonjë Merita dhe zonja Alda dhe të të tjera, por në vendet tjera, në anë tjera të godinës, dhe mos të katë parë, dhe katë i dytë, sigurisht, aqa kam informacion që marim me njëri tjetin, kupto që është statë jo mirë, dhe jam i bindur dhe se shikoj që ardhja janë hedhur dhe njësa duket edhe nga protestuese ta më të vjetë hedhur që ka simptomat të gazit dhe nuk më të hapesh do të dyrë. E kuptaj. Mirë. Zoti Sula, unë ju falenderoj për informacionet që përcollët drejt për drejt dhe uroj që t'jeni mirë me shëndet të gjithë. Unë uroj që t'jeni që të gjithë kushdo qoftë, qoftë deputetët, qoftë kryetarët e partive, o kushdo, nuk do të dëshiroj absolutisht nga atë njërë e palë të mos ketë atë të lënduar, se nuk është normale, nuk është... E qarë. Edhe do të toja që dhuna është një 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 duar për arritur, për do që nuk të marritur. Falemderit, Zotë Sula, do të shkëputëm nga ju për momentin, do të ndikim pak të një, Zotin Berisha.